Çojmi vendimin me anë Kosovë prap. Po e kam momin kësaj edhe për kujdes na mashën për të. Se unë nuk e kam Bobin, ka qenë pjesëtar i ushtrisë lirimtare dhe jam krenar për ta. Nona, non. Nuk zaventohet me asnjë një fjalë. Në moshën 16 apo 17 vjeçare kam qenë kur më ka ndruajë tra me Lia Bobi, ka qenë edhe i verbër. Mirë dita, përshëndetje, hajni lodhë, si po kaloni? Mirë, ti? Mirë, mirë, mirë. Si po kaloni? Mirë. Me punë, me halë dhe me lehë? Mirë, mirë, tu punu ka pak. Ti punu? Po. Qa u punu? Punoj me një firmë një sin grup. Qa stani të e bënë këtë punë? Kum hi fleksi më konë edhe në përrendim. Përrendim? Po. Qa të qojmi përrendimin më anë Kosovë prap? Po e kam momin kësajt edhe për kujdes në mashëm për të. E, Allah të kohë. Ma në fund e gjithëm një djallë që për kujdeset se kalon në nën vetë. A më përgën, sa vite e konë njështë? Kumë qenë edhe ma herët se e kam e vlaznin atje. Po. Kështu që e më konë edhe turist edhe mi gjallartë i kam shetit jashme. Nuk është i raport që e më konë edhe që shkojnë. A të kam e në Marokë që e këllë që jashtën që kjo arë këtu? Jo. Jo se kam momin që i përkushej rëndësi. E, kjo është ma e mirë. Sa do që ta kam të nejë. Momi ju kënë jeton? Momi jeton me mua dhe me vlonë e madhë. Dë vlasni i kam jashtë, një e kam vje në Austri edhe një e kam në Kraci. E që të duke të këtë sugari shpis? Po, sugari shpis. Aja ka vlerë që për nonë më ardhë me lëshu jashtën edhe më kujdes? Po, se une nuk e kam Bobin, ka qenë pjesëtar i ushtrisë lirimtare edhe jam krenar për ta. Cili ka qenë ai? Miftar Berisha, ballisti gjatë luftës, ka qenë brigadën 121 ku manova në Blinaj. Respekte për veprat e tij. Faleminderit shumë. Sa të njohin djali, domethënë e heroit. Nina krenar, edhe kështu kur takuna me shokët e tij të luftës që më respektojnë, më nderojnë, po të njëjtën ku edhe kam një respekt dhe një privilegj për ushtrinë shtrirëmtare. Ti thoje e ke çu jashtën për nën. Çfarë mendon për ata fëmi që dhe më thonë ja kanë bjullë derën prindëve dhe i kanë lënë vetë? Fjalla non nuk konsideruat me kur gjoha dhe është fjalla ma e mira që egzista. Për mu është e shejtë, nona, non. Nuk zaventuat me asë një fjallë. Karënësi e ka fjalla non? Po, vetë fjalla non ka zonë që gjenetin e kemë që atët e kom të saj, kështë që përkushtimi edhe rëndësia është shumë e madhe ndaj nonës. A më dhëti që është letë mi dalë hakut? Jo, kur. Prindëve? Jo. Une nuk e kam Bobin, e kam vishë momin. Nina krenar me momin, po për mi dalë hakë është nuk besoj që muj. Edhe pse mundona e bëjt pa mundrën që mu konë ofërcoj, mu konë me tonën stëp, njëjtën ku edhe mi përkushtu rëndësi, për qatë arsye edhe nuk e preferoj gurbetin, kështu që kam qef mu konë ofër momit. Sa ma ofër? Sa ma ofër momit. Për ata fëmi që pak e janë dinë rëndësin, prindve, sa i kanë gjallë? Kësha propozu që mi përkëshu rëndësi familjes, bobe nonë nuk të bëhet kërkush, për tjera se janë e vire shkujnë. Por ja është veç sot e ki në sërse ki. Me rëndësi është familja. Qëfar moshe ki qenë kur prindje ty të më thanë veç? Në moshën 16 apo 17 vjeqare këm qenë, kërë më ka ndruje të ramet Lia Bobi, ka qenë edhe i verber, po ka qenë edhe i plagos të shkaku i ushtrisë. Në kërën e fundit realisht i patu për shikimi e pomja e syve, po Nina krenar shumë me ta, me veprat e tina, a një fjallë ma ka thonë që e moj me në gjithë, ma bëjke djallë jemë rrenat jënë paporet, edhe nuk hargjohen rrenat kur, njerës hargjohen. Sot rrej ty, po ati të rënesër su në rrej, se fjallët shkepen anë në mbonë butë. Këtë të bëthën ka thënë ka shilat e prindit? Po. Ndjerë? Po. A më të gënë? Cëllat kanë betë Marok ato që ki pasur të shirë me prindin, sa ki qenë gjallë që s'ki mujtë me realizu? Më qenë i ria dhe nuk mujtë shumë mu zhvillu. Nuk mujtë mi përkushturën si ku me ditë sa. Do sene që i ditë sot, atëherë akë më qenë shumë i ri për mi ditë. Edhe pse më ka non-stop me ta, non-stop gjdo moment, të mirën të keqen e këm do me Bobin, këm qenë edhe Bobë edhe shok e këm pas, po si do që tjetë, a i nalë të ka ndurë. Nina krenar për pjesën e ushtrisë lirimtare, Nina krenar për shëshnin e tina, për rethin e tina, si do që o të për kontributin që gjithar mundona me krenari edhe privilegjë më majtë. Këtë është në fund të kretë një mesaj për prindë?
Dinja vlerën sa e ki gjallë. Momentin si dek, nuk i nevoj mu bezdis ose zdiçka. Do të mi adit vlerën bish sa e ki gjallë. Kjo është që të bënë mu një krenar, edhe mi dal hakësh, nuk mujna mi dal hakësh, po me respektu, me nëru, si do që tjetë, gjdo herë mu kanë ofër prindit. Dërëm, gjëndet shumë.